Thot inna alladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun. Tha Zoti i Gjithësisë, ato të cilin e ka prirë e mbara nga ana ime, ato do të qëndrojnë larg atij. Larg kujt? Larg xhenemit. Larg kujt? Larg dënimit. Larg kujt? Larg të keqes. Ajeti thot, ato të cilët i priu e mbara nga ana ime, do të jenë larg çdo të keqe. Dhe mbi gjitha larg dënimit me zjarrin e xhenemit. Si e prin njeriu e mbara nga ana e Zotit? Se feja islame, Zoti Gjithësisë nuk e hedh bigjoz çështjen e njerëzve. Hasha lillah. Sa i dallon i bën besimtarë dhe i çon xhenet, sa i dënon xhenem pa arsye. Zoti na fal, të gjëra si bën krijesa e tij njeriu, jo ti boj Zoti Gjithësisë vet. Ato të cilët i priu e mbara nga ana ime, do të jenë larg prej saj. Zoti Gjithësisë i jep njeriu mbarësi kur njeriu e kërkon vet. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë, kur shkoni drejt Zotit duke ecur, ai vjen drejt jush me shpejtësi. Kur afroheni ke Zoti një pllomb, ai vjen sa është gjithë prapë. Ka përshkruajt edhe disa cilësi tjera në këtë transmetim, duke thënë që don Zoti Gjithësisë vetëm sebebin që ti dush të ecësh rrugën e të madhit të Zot me sinqeritet dhe me mençuri. Ai pastaj ta bën mbar edhe në mënyrë graduale të përsos. Se ka dhe një koncept që zakonisht është me njerëzit jashtë, mendojnë që ai që hyn xhami, duke dera xhamisë ka një buton. Sa hyn xhami ose sa bëhesh musliman, shtypet butoni dhe njeriu kthehet në robot. Në çfarë robot? Në robot mirësisë, nuk është kështu. Njerëzit disa e mendojnë këtë që po fillove praktikën e islamit, ti s'bo mua si gabim, ti kthehesh në engjël. Kush e tha këtë? Vetë islami është sistemi i cili ti futesh në mënyrë graduale, pastrohesh në qovë se punon. Kjo është për trit, futesh në një palestër. Edhe vetëm shef, dhe lirën pasqyrë një vetë, ja sigur e bo trupë për shef vetën një pojësoj. Shkojnë të rritë që bëjnë palese për të bëjnë trupat fuqishëm, bukur, formum. Po nuk u stërvit e vetëm duke pa vetën pasqyrë dhe shef veglat aty s'bohesh asjerë. Mund vish dhe në gjami që ose s'punon me diturin, me besimin, me meditimin. Në që ose masi fillon praktikën islame, rrim prap me njerës të këshi, me shëqëri të keqe. S'bohesh asjerë muslimani mirë dhe muslimane e mirë. Kështu që duhet punë. Kur i madhi Zot me sinqeritet të shikon që ti po don të bësh një punë mirë, ai thotë unë këtyre njerëzve ja bëj mbar. Mbar do thotë që beson bindshëm. Mbar do thotë që ta bë rrugën autostradë për të bërë vepra të mira. Mbar do thotë ta bën mbar në familje, ta bën mbar në shoqëri. Ta bën mbar mendimin tonë, je i qartë çfarë mendon. Edhe gjërat përgjithsisht ecin mirë. Prapë kjo s'do thotë që ti s'ke as provë, janë provu profetët që i kishin gjitha këto në maksimalen e vet. Se zakonisht gjërat ngatrohen. Një njeri i mirë për shembull thotë që pse më ndodhi kjo. Se ai nuk e ka kuptuar Islamin, mendon se me që është në rrugë mbarës ka për ta kapluar si provë. Po profetët çfarë themi pastaj? Shive, çalloj sistemi i plotësuar që ti asnjëherë mos ngjerësh në klasë. Thoj njerëz, po ishte njeriu mirë, më pse i ndodhi kjo atij? Po kush tha ty që Zoti ndodhi as i sprov njeriu që është i mirë? Kush ta tha? Kurani thot kundërtën e kësaj, do t'i sprovojmë gjithë njerëzit. Ato që janë të këqij do t'i dënojmë, ato që janë të mirë do t'i sprovojmë. A menduan se të thoni, thot Zoti Gjithësisë, a menduat se të thoni me gjuhë besuam dhe ne Zoti ju sprovojmë juve në praktik në të vërtetë besimin? Pastaj i madhi Zot do të na provoj neve, jo vetëm kur na jep, do të na provoj herë dhe kur na pengon, edhe kur nuk na jep. Me na pa e besojmë se o Zoti Gjithësisë me sinqeritet apo e besojmë sepse na jep në të mirë, me interes. Gjitha këto urësi bëjnë që mos themi gjëra që s'kan kuptim në Islam. Ai ishte i mirë pse i ndodhi ajo. Kështu që pastaj është edhe tjetra që llojet e dënimit e shpërblimit janë nga më të fund, nga më të ndryshmet.
ty po duket që i person është u sprovu në maksimalin e vet, ai aty është duke u farktu për të nxjerr floriri i sakt. Se sprovat me statistikë botërore, njerëzit që kanë bërë zhvillimin më të madh botës janë njerëzit më të sprovuar që kanë më shumë eksperiencë. Janë farkëtu, janë nxehur mirë derisa kanë dalë flori. Njerëzit që s'janë për asnjë gjë janë njerëzit më të përkëdhel në historinë botërore, s'janë për asnjë gjë. Shihini fëmijët e këtyre që janë miliarder, shumica nuk janë saktë. Se çdo gjë i është bosi me që në xhenet, ai asnjëherë s'i përgatit për të përballuar jetën. Një sprovë vogël e fut në dhe atë. Apo si profeti Muhammed alayhis salam që ishte jetim. Edhe mori jetën, i mësoi gjërat përpara kohës se duhet ishte vet baba. E më radh. Pra aty ku po duket që po sprovohet, aty janë gjitha urtësitë e Zotit. Ka raste që ty duket dikush që është në xhenet duke jetu. Nuk ka më shkretum shpirt se sa ai dhe sa i mërzit është ai. Ti e shef në Instagram thu sa bukur jeton ky. Ti e shef në Facebook thu o Zot, kisha qenë unë si ky. Sa e takoni gjysore thu Zoti mos mboft kurrë si ky. Pse se njeriu gënjehet, kurse Zoti thot gjithmonë atë që është e vërtetë.